muito com o meu olho, mas para lá lá, e não é assim. Se está concluído, está nem mal, se de há que as coisas... 20 segundos a boca, se não vim, ele é... Kate, mora me iflis! É, lula, pune, lula, lula, lula! Mas é gjegni me lula, a mão nem eu com. Me lula, mas é gjegni. 20 segundos a boca, se... Ele é, goditje direct. Dimitri, nuk e di kusht ka bo blog ruda e me këshirë mi mas nej. Unë spreki, ti e di se preki kur. Good, guys! I gjitha diplomat e shkullës pasharëp që thonë kanë hu. Bo, mu ish mi gjithë mend të dikun se diplomat e t'i di vajt. Unë jam Kalashnikov, baba, se di... Bo, mu ish mi gjithë mend se diplomat dhe t'i bi une. Lune punën, lune punën! Nga s'lu që kiqin be dreq, që e hon. Lune punën! Ska boks ishtë në që kiq. Diplomare që në hule. Hajde, hajde, hajde! Ua, gjeme qika, më sëmë bëni be mu që më kam në amonin një. Erniko, falemendere. Dizer, që në mërë të boks ishtë një kiqin? Gotë, gotë, gotë njërë, më si jetë! Uki! Se kapi boksi! Gotë, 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 më si jetë, më si jetë, më si jetë! Kejt më rënë bëkë se funi është nuk këllë. Aaaa, më se lene, më se lene, ej, ej, ej. Kopja, kop më rënë për rubi. Aho, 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 tingi vingë. Pak kamet, pak kamet, pak kamet, pak kamet, pak kamet, pak, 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 pak. Oj, ju, ju. Sekundët i kili. Oj, ju, aho, tingi vingë. Ej, shumë pak kamet. Aho, se lene, aho, më se lene. Tu pak më rënë? Aho, më se lene, aho. Jakopi mëre buksi, nuk Jakopi derat uki. Mos Jakop buksi, ja! Iiii, uki se kopi. Finalen! Kien ka ma finalen? Uki nuk e kopi! Vlovi bia, kingi, noza, king of... Mëllil shkupi, skive fa. Noza, undercover, Eniko, Ver, falemendire shumë, krejtë. Ua shumë falemendit! Oji, o zemë, rojte të vot Dimitri, o ka drësh lindrit, fatën, gjejo, a zërë zërë shtatë rota fejmë, asan duje dhe kejtëve juve një like që gjeni bon këtu. Shumë, shumë falemendit! Kejtë pëllov së për tu zves, pëllov, pëllov, shumë, shumë falemendit, plus! Ofita ma bëne pahiri pëllova. Falemendirë, shumë. Kejt mëre për para se finalin. Qeta është për një me finalin. Kajke, Hugo, falemendirë. Kuj mëre kejt. Like, like, ti bëna një video. Finalin se me u pik t'i dreqin. Vogël, luj, ngrije luj. Ajde, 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 njës. Primën këm e ta dobe, dreqit hongle, uzi dreqit uz. O king, të rejtën zim jashorin. Uzi dreqit, uzi. Se ofendon, malësorën falja unive ofendu me pime? Jo, jo, unë jam uzi, krr, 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 krr. Uzi pëta një të gjimej. Një të kalëzoj, oj uzi, se ki të majsh me Kalashnikov këtu. Hajde, hajde, se... Më falë që kemë një vend su të në zonë. Si hupe, opë... Qa jo, jo, po e jemi, ase unë e si ta unë në sekonë. A një dheze, nështë të adhonë pak ma lekshtë janë, së s'kam jetë. Jo ti, si bot plini. Aja e mollja, aja e mesmja, e mesmja, po. Hajde, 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 goshi, undercover, falimderi. Vajzma, tati. Vajzmi. Lani është, like in cake. Qetash. Jo, jo, ma zhuni, Lani, ju. Qetash. Lani më reke, qënë, he, uërëm se shumë du, si uzi folë dreqi. Ziku me të një farë Kosovore, më re. Hajde, lule, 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 lule! O, gjeme qika. Një të në, lule, janë të të në, abra, për lane këtë lajtë ke, në tjerë lajtën. Lajkin ke! Njërë të milion lajka! Ate me ndirin! Go lule! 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 Njërës! Lule! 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 Kur qele dhere dyshi shlën e një boks, kush ka boks? Herë dë, herë dë. Kështu muj mik, shlën e boksin edhe plus herë dyki. Majomi, Selman! Na një lule që tash! Kështrema, Nisa!
nga ke mor baksa s'ke mora. Hajde, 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 për dy, për dy. Na të ndohu, mëre. O mentor, o pastrim, o Erdoğan, Erdoğan, respekte gjeme qika këti x-man. Faleminderit shumë respekte shumë njërë. Mentor, shanë t'i pasme me qëtë internet me të miqiti. Oj, sarë, oj, sui. Shanë të ndohu, mërbur. Gotë, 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 për dë, për dë, për dë. O Ibrahim nuk pe di dhe zhjim, nuk pe di shkatë në dhe mentor, Lil Shkupi. Për dhe, për dhe, a njerës dhe pak. King Gold, o e Lindrit. Mora një pak s'ka vini. Mora në vini një pak s'ka fungi. Mora në vini. Se Finolja. Selman, faleminderit, Leila. Finolja është njës, Finolja. Kush ka? Ka pas plot që du të une me boksa, Daniele, falimdir. Plot kanë morë boks parëzë. Munda, falimdir, like njës. Veç më se gjekni be boksin me lullje be amonin njëma. Mori be se finale be ambe, me u be piksaj uzit dvogël. Oj noz, shkë prisha boksin me lullje. Kjene be falë. Te buksi këtë pas familjë të buksi! Gotë, gotë njërë! Kume të me i... Hajde! Tu pak, rota! Këtëve njerëve që të takopi që ishtë duhet flikëshere me bubici me këto gjendje alerdo! Gotë, gotë, gotë! Gotë, pas trim kimik! Kus e buni këtë gjithë? Gotë, burim gjithë! Gotë, gotë, gotë! Gotë, gotë, gotë! Gotë, gotë, gotë! Gotë, gotë, gotë! Gotë, gotë! Nga ki bëks! O, tafo, gjigan! Gotu, gotu, gotu! Noza, roj ardit tupak! A kina më redi shka, a kina? U e gjujtëm heret boksin i shalas kan këta boksin a shuki! Hajde, hajde se s'kina bëks! Snoopy, Snoopy, help me! Gotu, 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 16 sekunda! Gotu, hajde, hajde, hajde! Po nere unin do maqina se përna i bandënit pa dhome, subhona la kom pëndri. Gotë, gotë, gotë! Ana shmajt më kanë gjithë. Naj! Ops, të unë përsa koronim. Iiii, s'ja ka një ukin. Iiii, uki. A, plume dhja! Iiii, uki. Au! Nalu ta bojnë, për kejtë dëma qinat e mirë, fitorën që shë... O, vlovi bia, faleminderit shumë. Vlovi bia, King, Noza, Eniko, Selman, Albiuna, Mili, shumë faleminderit. Falov, shumë vlovi në bia, edhe Kingin, Noza se vinë, ajo, bës. Mili. O, ii, uki, pse ti me vones që dy erë zemër, tafo, Lindrit, Burim, Besa, Tupak, X-Man, Hasan, Roj Ardit, Erdoğan, Kadrush, ketëve mërë këtë 3500 shpirë të bashkë, zemërë mërë e unë honë kafanderit, shumë, malësore, oj, Lidh Uzi, tritët pulë si se ki punë këtu me gërë Kalashnikovi pasha familje. Këtë me rimend, hiqë në mësë të shkoje, kërësoria zhivën mazveshit të një. Zima Sanshevi, shakije.